Ju thashë do të flasim për ekonominë, do të flasim për situatën ekonomike në vend aq më tepër tani që çmimet pothuajse janë dyfishuar dhe duket sikur një pjesë e madhe e popullsisë, po ndoshta edhe nga raportet që publikohen nga jashtë territorit të Republikës nga institucionet që merren me monitorimin e ekonomisë evropiane, ku shifra ose më saktë niveli i varfërisë së qytetarëve shqiptar sa vjen e rritet. Për këtë arsye dhe për ta kuptuar më mirë unë dhe të gjithë ju që na ndiqni, kam të ftuar në studio një njohës shumë të mirë të ekonomisë. Zotin Dritan Shano, mirëmëngjes, faleminderit që ishte erdhët. Mirë se u gjeta, me shumë kënaqësi, edhe pse tema është as pak e këndshme. Po duhet i trajtojmë ndonjëherë edhe temat e pakëndshme për t'i kthyer të këndshme ndoshta. Me patjetër, bile kjo duhet të ishte prioritare. E drejtë. E keqja apo ajo që ka nevojë të korrigjohet, nuk ikën vet. Sigurisht. Duhet të nisë nga kjo që ju sapo thatë, si mund të korrigjohet ekonomia shqiptare, sepse shpeshherë edhe në diskutimin që telefonatën që patëm dje së bashku ishte që duhen hartuar politika sociale dhe ju ishit kundër kësaj. Si të rregullojmë ekonominë? Atëherë. Ta ngrem pak ekonominë. Okej, unë nuk jam kundër politikave sociale, por ka të bëj me rendin prioritar të gjërave, sepse me programe sociale është e pamundur të nxjerrësh njerëzit nga varfëria, përkundrazi krijon një klasë të tërë njerëzish të cilët bëhen të varur, njësoj siç kemi dëgjuar nga alkooli, nga droga, bëhen të varur nga transfertat sociale, pagesat që e ndryshme që marrin me radhë me radhë. Më ka qelluar të merrem këto vite shumë në përbashki me këtë shtresë, e cila përfiton shërbime, edhe pas reformës të ndërmarrë nga qeveria aktuale, e cila filloi mirë në kuptimin e reduktimit të numrit të këtyre njerëzve, por sot që flasim, ky numër është shtuar te masa. Natyrisht, nëse duam të tregojmë diçka me gisht, mund të tregojmë edhe situatat që lidhen me tërmetin, me pandeminë, me radhë, kështu që për një vend si Shqipëria, me një ekonomi të dobët, natyrisht do ngriheshin, por në një nga takimet që kam patur me njerëz që kujdesen për stresat në nevojë, pra për ata që janë të pamundur, të varfër, të papunë, etj. Tha, o Dritan, tha, më ka gjetur belaja, tha, kanë zënë vend në asistencë sociale, pra në ndihmën ekonomike, ajo në eja e famshme që përdorim neve, dhe tani kanë filluar dhe martohen me njëri tjetrin. Pra, djali me ndihmë ekonomike, vajza me ndihmë ekonomike, dhe krijohet si një klasë. Ky nuk është një fenomen shqiptar. Ne po njihemi tani në këto 30 vjet me këto fenomene. Por ndërkohë bota i ka njohur. Bota i ka njohur shumë kohë më parë, lidhen me momentet e zhvillimit, me momentet e hapjes, me momentet e ekonomisë së tregut e më radh, por bota ka qenë shumë agresive në trajtimin e këtyre situatave, sepse varfëria, pamundësia janë simptoma, nuk janë shkaqe. Pra, janë simptoma të menaxhimit të gabuar të burimeve që kanë dispozicion, janë simptoma të prioriteteve të gabuara të shpenzimit publik, janë simptoma të vizioneve të gabuara, strategjive të gabuara, momenteve fatkeqe, patjetër, nuk diskutohet, po varfëria nuk është një shkak. Domethënë, është simptom, është njësoj si teshtima, po e quaj unë, kam patur debate dhe me njerëz religjios për këtë gjë, sepse i duke si kur unë po bëja në një anatem, jo, teshtima tregon që ti e i ftohur, dhe ti duhet kurosh të ftohtin, jo teshtimin. Pra, që ti të nxjerrësh njerëz nga varfëria, duhet kesh një ekonomi vibrante, duhet kesh një ekonomi konkurruese, duhet kesh një ekonomi produktive. Të gjitha politikat që neve kemi ndjekur, në këto 32 vjetë tashma, po t'im ledhësh në serin e tyre dhe gjatë kohore, nuk kam prodhuar as ekonomi më konkuruese, as ekonomi më produktive, as një ekonomi vibrante, për kundrazi. Në këto 32 vjetë, ne kemi parë, jemi ndeshur me valë eksodesh të panumërta, që në 91-shin dhe në këto 8 vitet e fundit, kanë ikur mbi gjysmë milioni njerëz, shifra të pranuara nga njerëz të qeverisë, sepse nuk dua kurrësi të duke mund sikur po shpik gjëra. Jo, domthonë, praktikisht janë larguar nga vendi ata që janë më produktivët, më të saktët, ata që kanë një shans,
atje ku shkojnë. Sigurisht. Ngelen këtu, unë e them këtë gjë, nuk më rëndët të them absolutisht, përse e them me shumë ndjeshmërit lartë brënda vedes time, ngelen më qyrykët. Dhe në këto kushte, si do bëhet më produktive ekonomia shqiptare, kjo do të ishte pyetja që duhet mundon të çdo njeri. Ministri e shëndetësisë dhe çështjeve sociale, kur të mblidhet qeveria, duhet të përplasi grushtin në tavolinë dhe të thotë, zotërinj, më thoni si do bëhet ekonomia shqiptare më produktive. Ku do punësohen shqiptarët? Sepse, vërtet, unë jam ministri e çështjeve sociale e shëndetësisë, por ama, këta njerëz nuk mund të shtohen në numër, këta njerëz duhet të pakësohen në numër, pra transfertat që e buxhetit shtetit drejt këtyre njerëzve duhet realisht të pakësohen në përpjestim të drejt me, po të duash dhe të shdrejt, me saktësin e politikave të cilat nxisin rritjen ekonomike, por kujdes, zhvillimin ekonomik. Rritja ekonomike dhe zhvillimi ekonomik janë dy gjëra krejt të ndryshme. Zhvillimi ekonomik sjell pasaj rritje ekonomike. Zhvillimi ekonomik e ka brenda rritjen ekonomike. Rritja ekonomike nuk e ka brenda zhvillimin ekonomik. Është shumë e thjeshtë. Neve kemi gjithmonë rritje ekonomike, por rritja jonë është një rritje shterp. Është një rritje, si më thonë, njësoj si një bimësi që rritet në pyll pa kujdesin e njerëzit. Po është ndryshme, domethënë ajo që bën pse kemi qeveri, që të kujdeset për pyllin, të heqë barrat e këqija, të krijojë emra. Njëra gjë është me ekonominë, më thonë, se ekonomia si edhe njërzore është. Këto janë gjyrat që nuk kanë ndodhur në Shqipëri, dhe sot që flasim, është e pa mundur, po bëhet gjithë një më e pa mundur, skema pensioneve është në faliment prej shumë kohësh, investohet një lokë me madhe e taksa e paras që mblidhe nga taksa paguesët, në vënd që të shkojnë në investime që rrisin produktivitetin e ekonomisë, shkon për të mbuluar gropën e madhe deficitare në sistemin e pensioneve, sepse numri i kontribuesve është shumë i vogël tashmë në raport me numrin e përfituesve. Neve kemi njerëz që përfitojnë transferta sociale nga më të ndryshmet, kanë nevojë për to, pa tjetër. Por ama, janë një... sociale, kujt i referohen? I referohen ndihmës papunësis, pagesës papunësis, ndihmës ekonomike, pagesa për njerëz me aftësi të kufizuar, është një paketë e tërë. Problemi është ky, që duhet të kishte një sjellje të përbashkët nga të gjithë, jo vetëm nga qeveria, sepse unë nuk jam nga ata që qaj, bile unë dua një qeveri sa më të vogël dhe sa më largë meje. Por ama, trajnimi profesional, okay, formimi profesional që është një nga zgjidhjet, e ndjekur kudo në botë me shumë agresivitet. Në Gjermani, sistemi dual që ata kanë, është i financuar drejt për drejt nga biznesi. Bizneset nuk pritën qeverinë për të ndërtuar një klasë të zhvilluar teknikisht edhe mendërisht edhe profesionalisht, punëtorësh, profesionistësh, menaxherësh. Investuan vetë dhe sot ata kanë një sistem që funksionon më së miri. Ku ndodh rritja e produktivitetit në një ekonomi dhe sidomos në shekullin e 21? Ndodh në sistemin arsimit. Pra, në fillim të shekullit 20, në fund të 19-s dhe në fillim të shekullit 20, vende si Norvegjia, Suedia, Gjermania, Holanda, Anglia investuan në mënyrë të dhimbshme, fort, tek trajnimi i mësuesve dhe i vendosën ata në pozicionin e dur për të kontribuar në të ardhmen e shoqërisë. Çfarë bëjmë neve sot këtu? E ulim mesatarën e hyrjes për mësuesime 6.5. Zotëri, ku të shpije mushka? Kjo ishte një tjetër temë për diskutim. Po që të çon patjetër këtu te kjo që tani. Të gjitha këto, domethënë, atëherë, nëse ti sot je i varfër, kjo nuk ka ndodhur brenda një dite. Jo. Kjo është një akumulim i të gjitha këtyre që përmendëm e plot të tjerëve që ndoshta nuk i përmendëm në këto momente, që nuk kanë prodhuar atë që duhet. Pra, asnjë nga këta zotërinj që janë sot në politikë, nuk mund të rrahë gjoksin dhe të thotë që unë kam me punën time, me rrogën që më keni dhënë, në shërbimin tuaj, unë e kam bërë Shqipërinë më të mirë dhe të ardhmen tuaj më të mirë, se nuk është halli ta krahasojmë Shqipërinë me vitin 1990. Po, ne jemi shumë më të avancuar teknologjikisht në thonjza, e them këtë gjë, pra kemi makina më të mira, celular më të mirë, ndoshta kapus më të mira, por ama ne nuk jemi të zhvilluar si individ, si qytetar. Në raport në atë 90-të. Sot që flasim, atëherë,
unë shpeshere përmend këtë gjë, që në qofse D'Artagnani, ata tre mosketierët, në njëri për tyre do zgjohej sot nga vdekja, në ndonjë fshat të Shqipërisë, do thoshte, më rregull jam. Që kam në epokën time. Do kuptonte që nuk është në epokën e ti, vetëm kur fshatari jon të ndirte celularin. Nga xhepet është, oh, prit një moment. Pse po e them unë këtë gjë? Sepse sot jemi viti 2022. Neve sot që flasim, kemi 49% të popullsisë rurale. Po. Kjo është një shifër mesjetare. Kjo shifër i përket kohës të trenit me avull. Kjo është pamja e Europës në momentin kur u lançua revolucioni industrial, po themi. Njerëzit filluan të largoheshin nga fshati drejt aktiviteteve më produktive. Dhe te ne kjo ndodhi, sepse neve në vitin 1990 kishim rreth 70% të popullsisë në fshat. Dhe sot kemi 49. Pra, shpejtësia me të cilën do duhet të kishte ndodhur kjo gjë, e favorizuar, e udhëhequr nga politikat, nga ndihmat që kemi marrë, etj. Më radh, do të ishte shumë herë më e lartë. Çfarë ndodhi? Diçka ndaloi rreth 2005-2006. Ndaloi kjo lëvizje nga fshatrat. Në qytet, po themi. Fshatrat, njerëzit që rrojnë në fshat janë njerëz të shkuarës. Po pa tjetër. Kush merret me punën e plektorit? Më kuptoj drejt, nuk e kam me individin. E kuptoj. E kam për atë që ata bëjnë. Po atëherë, çfarë bujtësie? Hajde flasim për bujtësinë. Çfarë bujtësie kemi neve? Kemi tani. Dakor. Nuk plotësojmë dot as. Neve kemi në çdo cep të Tiranës të shikon një individ i cili ka dalë dhe shet dy grushta qershi, dy fletë sallat e ku ta dion se çfarë. Kjo tregon që ka prodhuar vetë. Po. Kjo tregon që tokën atje nuk po ja përdor më njëri, sepse ky është duke shitur ndërkohë. Pra tenton të bëjë gjithçka vetë. Jo, botën ka çuar përpara ekonomia shkallës, pra specializimi i punës, ha? Këto fjalë i ka përmendur Taylori, i ka përmendur dhe Lenini, patjetër. Por ama, këto e kanë çuar botën përpara. Po të marr një shembull shumë të shkurtër për ta ilustruar, sepse e kam shumë qejf shqiptarët që kur nervozohen dhe lodhen nga ajo që i pret për të rregulluar jetën e tyre, thonë se kjo është teorike. Jo, zotëri, nuk është teorike. Ka ndodhur në një vend tjetër të botës, më përpara, në shumë vende të tjera të botës, nga ky moment ti nuk do ta bësh. Kjo nuk është më teorike. Në mesjet, Holanda ishte në kushte në varfërie të skajshme, e mbuluar nga deti, klime ftohtë, e pazhvilluar, e pushtuar nga Spanja, etj. Dakor, ata patën një ndriçim, on e shikonin njëri tjetrin si armik. Thoshin, "Ky po ha bukun time." Po u ndriçuan dhe thanë, "Ore, nuk na mjafton vetëm ta urrejmë njëri tjetrin. Po sikur provojmë ta duam njëri." Po jo, ajo është një erdhi me iluminizmin pastaj, domethënë. Po sikur, jo, më pak se sa kaq. Neve le ta urrejmë njëri tjetrin, po hajde bashkëpunojmë, sepse po të urrehemi dhe të bashkëpunojmë është gjithmonë më mirë se sa vetëm të urrehemi. Dhe me këtë vetëdije, ata filluan të merrin tokë detit. Krijuan ato që njihen polder, ato hektarët që i merrin tokë përmes një sistemi të sofistikuar për kohën, pompash, të cilat duhet të punonin 24 orë çdo ditë të javës. Dhe kur feudali këtej donte të zihej me feudalin këtej, këtij hektarit, këtij polderit, njerëzit që punonin për pompat vazhdonin punën sikur të mos të kishte ndodhur asgjë. Ata ishin duke u vrarë me njëri tjetrin për një mijë një arsye, qoftë edhe për humor, për ego, për se duhet marr të grabis vajzën te atia jap djalit, etj. Nuk ka rëndësi domethënë, gjërat feudale. Ndërkohë ata tjerë vazhdonin punonin. Holanda, sot që flasim, në vitin 2022, do ta kontrolloj 2022, po 2021 është pak po e sigurt, ka dy fishin e tokës së Shqipërisë. Ne kemi 28.000 kilometra katrorë, ata kanë diku 56-57.000 kilometra katrorë. Dakor? Ky është pozicioni i Holandës. Sot që flasim, Holanda, për shkak se nuk ka njerëz që shesin rrug produktin. Përkundrazi, ka kaluar në bujqësinë me precizion në mënyrë që të rrisi maksimalisht përdorimin e asaj pak toke në mënyrë vertikale dhe gjatë gjithë kohës, 4 herë, 5 herë, 6 herë, 10 herë në vit, domethënë, Holanda, ky vend me dy fishin e tokës, vetëm dy fishin e tokës së Shqipërisë, është eksportuesi numër 2 në botë i produkteve bujqësore. Eksportuesi numër 1 në botë, dikush është? Është Amerika, që është një kontinent i tërë. Holanda, kaq një kops në raport me Amerikën, është numri 2 në botë. Tani, zotëri, çfarë teorie ka këtu?
Kjo është praktike. Kjo është praktikë, po. Dakor, atëherë, kjo duhet të vinte në lëvizje. Të gjithë ta njerëz, ta kryetarët e përhershëm që i quajnë unë, që në fakt janë ata që kanë penguar çdo zhvillim të mundshëm në Shqipëri, domethënë, dhe nuk kam ndërmend të përmend emra se më prishet dita. Këta njerëz, këto politika këtu, nuk e kanë prodhuar mundësin, ndërkohë që pozicioni jonë gjeografik është në mos gjithaqim i mirë, në mos më i mirë se sa i Holandës. Djel, po, dakord, kështu që ti duhet të përqendrohesh dhe të thuash, ore, ku do ta çojmë bujqësinë? Pse nuk zhvillohet bujqësia? Pse toka është e fragmentuar? Pse ligji 7501 e ka lënë tokën djerë dhe nuk e ka lënë të punojë? Dhe pse e lë tokën djerë shqiptari? Si ka mundësi? Kush ja toleron këtë gjë? Toka është pasuri kombëtare, nuk është thjesht një çështje private. Dakord, ashtu. Pse neve derdhim sot 1800 metra kub në sekond ujë në detin Adriatik dhe nuk kemi ujitje siç duhet etj etj me radhë. Çfarë duhet bëj zona kodrinore? Don, ja, po merrem me bujqësinë duke bërë disa pyetje, domethënë që një ekspert tjetër më i fushës do t'i bënte akoma dhe më mirë se sa unë. Don, mundësit janë të mëdha, thjesht pa tjetër, por është zgjedhur të sillen kështu ndaj shqiptarëve, prandaj shqiptarët ikën, prandaj shqiptarët janë të varfër, prandaj ajo tema që juve cekët në fillim, që edhe institucionet europiane observojnë varfërinë, më lejo të them, jam shumë i kënaqur për këtë gjë, që ata përdorin të dhënat e instatit. Pra, kjo më tregon mua që të paktën një institucion në Republikën e Shqipërisë ka ardhur në standardet e Europës dhe prodhon instatit të dhëna të cilat përpunohen dhe manipulohen në kuptimin e mirë të fjalës statistikor, domethënë nga Eurostati, i cili s'ka asnjë interes për të ndryshuar të dhënat në Shqipëri. Nëse neve nuk ndryshojmë prioritetet tona të zhvillimit dhe mënyrën se si harxojmë paran publike më së pari, sepse tek privati është tepër e vështirë që ti të thuash bëj këtë se të them unë, domethënë privati me drejtë të zëri, unë do bëj atë që mjet fitim. Por ama ti mund ta orientosh, mund krijosh kushte të më të mira përmes investimeve publike, në mënyrë që të fillojmë të reduktojmë varfërinë dhe riskun për të rënë në varfëri të gati gjysmës së popullsisë, në mos gabojmë. 46.2% ishte për 2020-ën në Eurostati. Pritet, mendoj unë, domethënë që të jetë akoma dhe më e lartë në vitet në vijim, sepse edhe një herë nuk tregoj me gishtë qeverin, nuk bëj pjesë tek ta njerëz. Unë nuk i shoh shqiptarët si socialist dhe demokrat, i shof si shqiptar. Futja në barikada politike ka prodhuar këtë mizerie ku ndodhem ne neve sot. Ka prodhuar këtë sistem elektoral i cili nuk ndëshkon për politika të këqija. Dhe natyrisht kemi ata feudalet e politikës që kryetarët e përhershëm, domethënë në majtë të kësaj që kanë ndërtuar këtë sipas qefit të tyre. E gjitha kjo të çon të mendosh që në këtë vend, nëse kjo gjë nuk ndryshon, pra kjo nyje gordiane nuk kaputet, asgjë tjetër nuk do të ndryshojë. Sepse nëse unë jam në politikë, kryetari i partisë X dhe humb zgjedhjet. Propozimet e mia nuk i dëgjon njeri. I humb zgjedhjet prap. Vazhdoj rrugtimin tim politik me të njëjtat fytyra që tashmë duken si kushurin, jo si bashkëpunëtor. Dhe ti nuk ndëshkohesh, nuk kjo tregon që ti e ke ndërprer mekanizmin e komunikimit, e transmetimit të pëlqyeshmërisë nga ai që të voton. Pra në Shqipëri nuk ka votime, po s'ka zgjedhje. Domethënë, dhe kjo krijon varfëri, kjo nuk krijon zhvillim, kjo krijon prapambetje. Ne jemi sot vendi me produktivitetin më të ulët në rajon, më të prapambeturit në rajon. Kemi 1/3 në raport me kompanitë shqiptare janë pjestim për 3 produktive, janë 3 herë më pak produktive se kompanitë e rajonit, 7 deri në 10 herë më pak produktive se kompanitë europiane. Kjo ka autor. Kjo nuk është se ka ndodhur, nuk është një dukuri natyrore kjo gjë. Kjo është një dukuri politikash. Pra njerëzit që unë i gjykoj njerëzit jo nga ajo që bëjnë, nga ajo që s'bëjnë, dhe ajo që s'kan bërë këta kryetarët e përhershëm, është pikërisht kjo situatë ku e kanë sjellë Shqipërinë. Dhe të mendosh se kjo mund të zgjidhet me transferta sociale, me para nga buxheti, është e pamundur. Me këto rritje të çmimesh, me këtë situatë ku ndodhemi aktualisht, si e shikon fundin e 2022-shit, 2023-shin?
Atëherë, lajmet këqija përgatituni mirë, shtrëngoni ripin, ka qenë Thanas shtrëngon ripin, ka qenë një film grek në kohën kur unë isha fëmijë, sepse çmimet do vazhdojnë të rriten. Efekti I çmimeve më shumë se sa lidhje me ngjarjet në Ukrainë, ka lidhje të drejtë për drejtë me shpenzimin gigant me parat helikopter të hedhura nga qeverit në 2 vjetë e gjysmë që izoluan botën dhe ndaluan ekonominë dhe lëvizjen e lirë të njerëzve. On, sasia e parave e hedhur nga qeverit në këto 2 vjetë që paraprin ngjarjet e Ukrainës, luftën, konfliktin që po ndodh atje, është shkaku I vërtet për masat të cilës, efektet të cilës ende sot e kësaj dite nuk dihen. Dhe për këtë arsye unë nuk mund të mos jemi ndershëm me qytetarët, me shqiptarët dhe them nesër do ulen çmimet. Jo, nuk do ulen çmimet. Do rriten akoma edhe më shumë dhe përdorimi I konfliktit në Ukrainë si filtër për të mos I lënë njerëzit të shohin se çfarë u kanë bërë atyre njerëzve, xhepit të tyre, pronës të tyre qeveritë, është për mendimin tim një stratagjem e cila për momentin mund të jetë duke patur sukses, por në të ardhmen nuk do ketë sukses. Kjo perde, ky filtër do bjerë, sepse është evident fakti. Dhe për këtë arsye, në Shqipëri, e cila është një importuese neto, në 32 vjet importet kanë qenë gjithmonë 3-4 herë më të larta se sa eksportet, sepse ti s'ke ekonomi. Është kaq e thjeshtë, domethënë. Dhe po ti shohësh seritë kohore, ka pas një gung të vogël diku nga vitet 2007-2009 kam iden të eksporteve, po ti shofësh nga larg, se ekonomisti këtë gjë bën, shikon nga larg, ato janë si vizat e drejta. Pra tregojnë që nuk ka patur politika në këtë vend. Se po të kesh një politikë që nxit një sektor të caktuar, kjo reflektohet me njëherë, reflektohet të kreditimi ekonomisë, op ngrihet, reflektohet të eksportet, op ngrihet, në rrasë ti ke zvëndësuar një import, të importi do ullet. Kjo nuk të rezulton në të dhëna që ti shikon. Dhe për këte arsye, unë mendoj që shqiptarët do vazhdojnë të përjetojnë rritje të çmimesh. Do varfërojnë më shumë se kaq. Pa tjetër, kjo as që diskutohet, sepse, e disi shpuna, do varfërojnë pa tjetër, por ama ata 500 e kusur mi që kanë higur së fundmi, do shërbejnë si amortizatori i varfëris me remitancët pa tjetër. Do më thënë, remitancët tona kam pasur një sjellje anomale. Në tërë botën, kur ti shikon literaturën, ti kupton që remitancët vjen një moment kur fëmia I emigrantit, 18, 19, 20, fillojnë dhe bien. E ul dërgesën sepse ka nevojat me datë. Po, remitancët tona në rastin më të keq të mundshëm, në momentet më të ulta të tyre, kanë qenë në rendin e 630 milion euro në vit. Pa tjetër, dhe këto kanë financuar mbijetesën e shqiptarëve këtu, por unë I trajtoj edhe nga një kënd tjetër dhe I quaj edhe amortizatorët e keqqeverisjes. Sepse shqiptari ishë indiferent ndaj keqqeverisjes për dy arsye. Një, pse ka mundësi të iki, pra ka një dëriqkë dhe atë dëriqkën e përdorë me çdo formë dhe mënyrë, dhe dy, sepse ka një burim financiar ku pikon. Dhe ky burim financiar ku pikon janë parat e krijuara tjetër kund dhe këto vin në Shqipëri. Këto fillimisht financuan rritjen e nivelit të jetesës, pra domethënë komoditetit, higjienës e mëradhon, u investuan pllaka majolike në pajisje lavatrice televizore etj. Pastaj u bë dur alumini e mëradh dhe këtu stopoi. Tani këto remitanca përdoren edhe për këto gjëra, shumë pak për të nisur aktivitete private, dhe tashi do fillojnë të përdoren për mbijetes. Pra, do më thënë, unë e thash, ikën më të zotët, dhe kjo dore fundit që ka ikur, kjo gjysë milion e më tepër që ka ikur, janë realisht më të zotët, se nuk është se ka ikur një personit cili ka mbaruar vetëm 12 klasë shkollë. Jo, ka ikur profesionist, të vërtet. Ata që rrisin produktivitetin e këti vëndi, kjo është historia dhe kështu që unë mendoj që shqiptarët do vijojnë të vuajnë por asgjë që ata nuk janë mësuar të bëjnë. Unë uroj që kjo situatë t'i nxjerrë shqiptarët në rrugë dhe t'i marrë këta politikanë 32 vjeçarë, kryetarët e përhershëm dhe t'i hedhin kazan, si që kemi parë që I hedhin ande nga Amerika Latine dhe I lidhin me skoç mbas shtyllës së energjisë elektrike.
ose të vazhdoj të quaj ata bab nën e ku të dion se çfarë dhe të vazhdoj të vuajnë heshtje me planin kombëtar tashmë për t'u larguar nga Shqipëria. Don juve mendon që është plan kombëtar ky depopullim? Atëre plan kombëtar unë e quaj në sensin që agenda e thuajse çdo individi në Republikën e Shqipërisë është që të gjejë një mundësi të ikë të largohet nga Shqipëria. Kjo e bën kombëtar, e bën sjellje kombëtare, e bën sport kombëtar këtë gjë. Unë nuk mendoj që kjo është një çështje e vizatuar në tavolin, me thënë të drejtën, por të gjitha këto gjëra, edhe sikur mos ti kesh hartuar dhe ti kesh rëtër, po qojnë atje në mënyrë të dukshme. Nga kjo, ekonomia nuk ka asgjë të mirë, dhe për këtë arsye, ne do vijojmë që të shohim ato shifrat e Eurostatit për cilët diskutuam në fillim, që të shtohen, risku dhe jetë shumë më i madhë, e më radh. Nuk më pëlqen ta them këtë gjë, por neve kemi nevojë të ndryshojmë mënyrën se si qeverisemi dhe për të ndryshuar mënyrën se si qeverisemi, duhet me patjetër të ndryshojmë njerëzit të cilët kanë kapur dhe nuk e lëshojnë pushtetin, qofshin këta në majorancë apo në opozitë. Edhe bile un tregoj me gisht opozitën, sepse në çdo vend të botës, qytetari kur çohet në mëngjes, qeverinë kanë xhep. Kam vendosur të tjera dhe të tjera të më radhë, shpresa për të ndryshuar atë që ka, është opozita. Dhe kur shpresa është, si shdoli me dhe me sondajet e fundit që pamë para një muaj e ca, shpresa shihet njësoj e korruptuar si qeveria, atër e kjo nuk është më shpres. Dhe njerëzit nuk janë idiot, dhe thonë, ore, pse duhet të ndryshoj originalin me një kopje unë, mbaj originalin. Shqipëria është në këtë situatë, sepse opozita e saj nuk arrin të prodhojë një alternativë, opozita e saj nuk me të shofë njerëzit që artikulohen sot e proceset që ndodhen gjatë 2021-shit, që kur ajo humbi zgjedhjet, është kthyer shumë pas, njësoj si kur në këtë vend të mos kënë ndryshuar interesat, të mos kënë ndryshuar ideja për politikën e mëradhe. Dhe kjo loj opozite nuk përbën asë qëtësim për majorancën dhe asë një alternativë të besueshme të cilët shqiptarët të riskjojnë atë që ata kanë. Qa ka individi? Ka emocionin, ka projekcionin për jetën e vetë, ka votën me të cilën tenton të transmitoj pëlqyshmërinë ose mos pëlqyshmërinë e merat. Një shqiptar sot që flasim për shkak të këtyre individve që popullojnë opozitën, fjalëve që ata nxjerrin nga goja, e gërsisë që ata përdoren në vend të pajtimit me shqiptarit dhe asaj dashurisë që ti përmende, e cila nuk banon në këto troje. U tregova shumë idealiste. Po pra, nuk kanë arsye pse t'i javin vodën, kështu që kam idejnë që majoranca e sot me shkon drejt një mandatit të katërt, dhe për këte arsye, kjo majorancë do e lexoj këtë fatalitet tashmë si një konfirmim të politikave të saj të mira, e tjerë të mëradhë, dhe kur majoranca thotë unë po bëj politikat të mira dhe shqiptarët janë të varfër, imagino që ato ndodhi në mandatin e katërt, se sa më të varfër do jenë ta. Nuk duhet të mendoj, duhet të mendoj krejtë të kundërtën. Okej. Zoti Shano, shumë faleminderit që ishit në studio, për që s'ka thatë me shumë vlerë dhe unë gjithmonë jam një njeri që mendoj që gota është gjysëm plot dhe shpresoj të ndodhë kështu, të shojnë gjithë. Pa tjetër. Po dhe të realizojnë. Pa tjetër. Jo, unë jam njeri optimist nga natyra. Unë i them këto fjalë, jo për të eliminuar nevojën për të ndryshuar, për kundrazi, për të nxitur atë. E vërtetë është. Faleminderit shumë.